Selam aleikum, dhe shtam e pyth hoxën, se shfar mendimi ka për hoxën, Irfan, a e ka pas me drejt, a jo, selam aleikum. Hoxën Irfan e kam shok. Kur thom e kam shok, e kam për qëllim, në këtë muslimant jemi vlazën. Po unë personalisht, kur i thom dikujt shok, do më thonë është diçka edhe ma shumë se sa vlazëria e islamit. Është një stat, një nivel maj lartë. Edhe është një hoxë cilin unë e qmoj, e respektoj. Për arsye se është i Zoti, është i kfjellët shumë, Allahu i madhruar i ka dhonë edhe oratori, elhamdulillah, edhe punën që e ka bo për fejnë Allahut azze u gjelë, mendoj se tonë jemi dëshmitar, dhe më thonë që e ka bo. Inshallah Allah e shpërblen ate dhe zdo njonin që angazhohet në këtë drejtim. Mirë po, nëse dikush gabon, nuk është munges dashamirësie me thonë ka gabu. Unë e këmë thonë në gjumo edhe po e përsërit e ato që këmë thonë atë ditë. Në përmbajtje, kretë jemi unanim. Në mënyrën e shprejhjes, unë për veti këmë vrejtje edhe mendoj se do të duhi ndryshe me i thonë ato fjalë edhe që kjo është vrejtje. Mirë, po kjo atë hoxhë nuk e bënë ma pak hoxhë. Nuk e bënë ma të pavlefshëm, ndërsa reagimet që janë bo në këto ditë të fundit mas asaj, unë mendoj se nuk e kam për qëllim thjesht veç shprejhjet e hoxhës, po kanë qëllime edhe prapavi ma të rëzikshme, po jena mësume të oma. U mësume për zdo gjo njerëzit me uqu edhe me qu plion, sidomos kur është në pytje islami. Po prapë se prapë, që kjo është rruga? Që shto funksionojnë senet, i shala Zoti në mbron prej shërit të zdo kujti cili dëshiron me bo shërë. Por në tjetërën anë, a duhet ne muslimanët me u botë matën? Po. A e kemi obligim me erujt autoritetin e islamit? Po. A e kemi obligim me erujt gjuhët tona, se fjalla kur po del, mos pësum po këthejet mrapa, ti e posedonat fjallë, deri sa se ke thonë, në momentin që del, ti tani bosh pengi saj, se veç faktura kime pagu. Përgjësi kime dhe për fjallën që e ke folë. Qoftë para njerëzve, qoftë para Allah, subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye, është mirë që t'jemi të kujdeshëm. Allah, inshallah, na forcon të gjithve, e ju, vlazen edhe motra, boni dua që Allahu me i forcu, hoxalart, me i stabilizu, me i udhëzu kah ma e mira. Në njërë që këtë din të qojmë për para ashtu si është i knaqën Allah, subhanahu wa ta'ala.